Unë po lexoja këto kohë ditarin e Galeazzo Cianos, që ka qenë ministri i jashtëm i fashizmit për shumë vite, dhe ka qenë edhe një nga projektuesit e pushtimit të Shqipërisë në 1939. Edhe Cianoja dëshmon që ditën që u pushtua Shqipëria, 7 prill, vjen në Itali ambasadori, një general Serreqi, që e kishte emëruar zogu, edhe ai gjendet para faktit kryer. Pra, i thon aty tani që Shqipëria është pushtuar, ky se kishte problem fare, tha, për rregull, tha, as e vrau mendin fare, as majti as i lloj qendrimi, madje tregon Ciano me përbuzje, ky Serreqi, tha, më kërkoi dhe lek, tha, se nuk kam thyer lekët akoma, tha, pa ishte një formë që i kërkonte rushfet. Dhe ky është tamam, domethënë, degenerimi i shtetit. Pra, si ky Serreqi që ditë që atë ti pushtohej, ky thoshte më jepni lek tani se e mori ferra uratën, edhe këta palo ministrat e Ramës që i kap me shpulla një halabak sepse nuk janë as ministra, nuk janë ministra ata. Domethënë, ti je ministër do të thotë të kesh një peshë në partinë tënde dhe partia të ketë emëruar në një sektor. Sigurisht kryeministri mund të jetë çik më i rëndësishëm se ty, por ama ti ke peshë politike autonome. Pra, nuk guxon kush të të afrohet në mënyrë kriminale nëse ti nuk do vetë. Problemi ministrave në Shqipëri është që nuk janë ministra. Janë thjesht njerëz të rëndomt që ai që është i gjithë pushtetshëm politikisht Rama i emëron aty dhe meqense Rama ka më shumë shok Agasin se sa ministrin, Agasi është më i fuqishëm se ministri.